Mundësia e lirimit nga burgu të një prej autorëve të një grabitje në maj të vitit 2017 në Levën të Fierit ka friksuar së tepërmi familjen që ra prej grabitjes. Floresha Kalema I thot se ka marrë disa kërcënime me jetë nga Renaldo Latifi, një prej autorëve I cili ndodhet në burg dhe ka bërë kërkesë për lirim me kusht. Sipas Floresha Kalema, autori dhe familja e tij kanë kërcënuar me jetë dhe për këtë kanë bërë denoncim në polici. Gjatë gjithë kësaj periudhe, ne kemi qenë të kërcënuar me jetë nga ky person, I cili në çdo seancë gjyqësore na ka kërcënuar me jetë, gjithashtu na ka sjell kërcënime edhe nëpërmjet prindërve të tij. Do t'ju varasë dhe t'ju varë në mes Levanit. Shprehimisht dhe kjo është e vërtetuar në komisariatin e policisë ku ne kemi bërë kallëzimin. Ti bëj thirrje gjykatës mos ta liroj këtë person I cili rrezikon jetën tona, sepse në të kundërt do mbaj përgjegjësi kush e bën lirimin e tija. 100 milion lekë dhe automjeti I Xhemal dhe Floresha Kalemajt u grabitën në Levën të Fierit në maj të vitit 2017, ndërsa rreth një vit më vonë, dy autorët Renaldo Latifi dhe Julian Muça u ndaluan nga policia dhe u dënuan nga gjykata përkatësisht me 8 dhe 9 vite burg.